350.000 banorë të qarku të Korçës ankohen për ndërprerjet e vazhdueshme të energjisë elektrike gjatë javës së fundit. Banorët shprehen se i paguajnë rregullisht detyrimet ndaj keshit dhe ndaj nuk meritojnë të jetojnë në terr. Sipas tyre, ndërmarrja e shpërndarjes së energjisë në qark nuk denjon as të njoftoj për shkaqet dhe oraret e kufizimit. Prap ndërprerje kemi, as na lajmërojnë se kur do të heqim, se sa orë do të heqim. E njëjta gjendje është. Këto ditë shumë erë në është fikur. Sepse? Regulisht. Çdo muaj. Sepse nuk e dim në vetë. Ndërkohë burime nga ndërmarrja e shpërndarjes së energjisë në qarkun e Korçës bën të ditur se ndërprerjet e vazhdueshme të energjisë kanë ardhur si pasojë defekteve në nën stacionin e Zemblakut, i cili u ndërtua në fillim të këtij viti me një kosto prej 8.5 milion euro. Ky nën stacion mendoi se do të përmirësonte ndjeshëm furnizimin me energji elektrike për të gjithë rajonin juglindor.